Si pas vlerësimeve të Instat mbi tregun e punës rezulton se për grupmoshën 15 vjeç e lartë, 49% të punësuarve janë të punësuar me pagë, 29.7% janë të vetë punësuar dhe 21.3% janë punëtor pa pagesë në biznesin e familjes. Scanintel ka marrë në analizë numrin e të vetë punësuarve për të parë ndryshimet që ka shënuar kjo kategori në harkun kohor të një viti, por edhe për të analizuar karakteristikat e këtij grupi. Sipas të dhënave në vitin 2023 numëroheshin 393.603 persona të vetë punësuar, nga rreth 408.000 në vitin 2022. Pra kemi një rënje të peshës së të vetë punësuarve me 1.8% nga 31.5% në vitin 2022 në 29.7% në vitin 2024. Nëse analizojmë karakteristikat e të vetë punësuarve për grupmoshën 15 deri në 64 vjeç, të dhënat tregojnë se rreth 4.2% janë të vetë punësuar me të punësuar kundrejt një page. Nga ana tjetër, 24.6% janë të vetë punësuar pa të punësuar kundrejt një page. Sa i përket punëtorëve pa pagesë në biznesin e familjes, shifrat flasin për një numër prej 21.3% në vitin 2023, duke rënë krahasuar me vitin 2022. Duke analizuar tregun e punës në këndvështrimin gjinor, vihet re se femrat kanë 1.4 herë më shumë gjasa se sa meshkujt për të qenë punëtore pa pagesë në biznesin e familjes. Vlerësimet e marra nga anketa Instat tregojnë se 27.2% e femrave të punësuara dhe 16.3% e meshkujve të punësuar janë punëtor pa pagesë në familje. Në vitin 2023, përqindja e punësimit informal në sektor një bujqësor ishte 26.2%, duke pësuar zbritje prej 2% krahasuar me vitin 2022. Pavarësisht se numrit punësuarve ka rënë, sërish pesha e tyre në strukturën e punësimit mbetet e lartë. Në analizat e mëparshme të Scanintel rezulton se Shqipëria ka normën më të lartë të vetë punësimit në Europë. Shqetësimet mbi këtë normë mund të lidhen me faktin se shumica nuk paguajnë sigurime shoqërore, duke reflektuar kështu më vonë në masën e pensionit të tyre.